nesër sepse sipas ligjit në seancën e parë plenare mbas marrjes kërkesës duhet të shqyrtohet, kështu që të shohim nesër. Ndërkohë që duhet të respektohen mandatet e nesër. Duhet të respektohen që të gjitha procedurat për të mos lënë asnjë vend për çfarëdo lloj interpretimi. Kështu që nesër besoj do të jemi prapë. Faleminderit.